Përurohet Xhamia e Plumbit në Shkodër, xhamia e cila është një ndër 50 monumentet më të bukura të botës dhe është xhamia më e madhe e stilit osman, që ruhet në Shqipëri me ndërthurjen edhe të arkitekturave të tjera. Xhamia e Plumbit është një monument kulture i kategorisë së parë në Shkodër. Xhamia Mehmet Pash Bushatit ose Xhamia e Plumbit u ndërtua në vitin 1773 nga Mehmet Pash Bushati, themeluesi i familjes së njohur të Bushatlinjeve të Shkodrës. Kjo xhami është një nga ndërtesat më të vjetra të Shkodrës dhe xhamia më e madhe dhe më e bukura e Shqipërisë deri në gjysmën e parë të shekullit 20, periudhë në të cilën filluan të ndërtohen xhami të dimensioneve të mëdha. Xhamia ka qenë e veshur me plumb dhe nga kjo u quajt Xhamia e Plumbit, e me këtë emër njihet edhe sot. Në ceremoninë e përurimit të xhamisë, në praninë e kryetarit të Bashkisë së Shkodrës, Benet Beci, ambasadorit të Turqisë në Tiranë dhe myftiut të Shkodrës, Imam Muhamed Sytari, një projekt si ky është cilësuar si ringjallje e njërit prej monumenteve më të çmuara mbi 250 vjet e vjetër. Një ëndërr që bëhet realitet. Me këto fjalë e ka përkufizuar inaugurimin e Xhamisë së Plumbit myftiu i Shkodrës, Imam Muhamed Syrtari. Ky objekt kulti është inauguruar gjatë ditës së enjte, me prezencën e personaliteteve dhe ambasadorit turk në Tiranë. Xhamia e Plumbit është një nga monumentet më të rëndësishme të arkitekturës osmane në Shqipëri, e ndodhur pranë hyrjes së Kalasë së Rozafës. Kjo xhami është simbol i identitetit kulturor të Shkodrës. Pas dëmeve të përsëritura nga përmbytjet dhe koha, ajo u restaurua falë bashkëpunimit të qeverisë turke dhe qeverisë shqiptare dhe sot qëndron më e bukur se kurrë, si një dëshmi e gjallë e trashëgimisë kulturore dhe rezistencës së Shkodrës përballë kohës.